αναπτύξει ένα του εσκάλι που το δάνει μια ιντερνής να το φουσάσει εδώ έτσι για να κάνει το πρέπει σαν άλλος. Ας έρα το πάρα πολύ, όπως το είχε εξπεριένσα το πάρα τρέπει που πρέπει να φουσάσει εδώ. Për të gjithë ata që nuk ju njohin ose që ju njohin pak dhe duan të mësojnë më shumë, kush është Alban Xhelili? Po, Alban Xhelili është një qytetar i Durrësit, lindur dhe banues në zonën e plazhit, kam arsimimin si ekonomist, kam mbaruar financë kontabilitet, më pas kam patur disa angazhime në sektorin privat, deri nivel drejtorit përgjithshëm në një kompani private, më tej jam kontabilist i miratuar, ose më sakt kam qenë kontabilist i miratuar, për një periudhë pothuajse 15 vjeçare, gjatë kësaj periudhe kam mbuluar edhe detyrën e kryetarit kontabilist dhe për rrethin e Durrësit. Prej 2 vjetësh jam audituës ligjor dhe drejtoj edhe studion që mban të njëjtin emër. Në CV-n që përmendët shkurtimisht tani, ajo që binte më shumë në sy ishte fakti kontabilist, pra lidhja juaj me ekonominë, me biznesin. Çfarë ju shtyu drejt politikës? Kush ju a bëri propozimin dhe a e patë të vështirë ta pranonin? Atëherë, përpara se ta pranoja propozimin, pastaj do ju them se nga më erdhi propozimi, pa diskutim që u mendova se vi nga një investim pothuajse 25 vjeçar në fushën e profesionit, por duke qenë se propozimi më erdhi si rezultati një sër diskutimesh dhe kontributesh që unë kam dhënë takime të ndryshme ku me sa duket të zhvën re dhe ajo pjesa e aktivizimit tim dhe kontributit tim, pa tjetër që kryeministri ka dhënë atë pjesën e kontributit tim në propozimin tim dhe një rol të rëndësishëm ka patur edhe Partia Socialiste, e cila e ka përkrahur këtë kandidaturën time dhe unë tani po e vëre që kam patur një përkrahje shumë të madhe, gjë e cila në qofse në fillim kisha ato, po themi, dyshimet e mia për këtë pranim të kandidaturës, tani e kam hequr çdo lloj dyshimi dhe ndjehem pa diskutim shumë i vlerësuar. Mandati i dytë i qeverisë Ranos, në mirë pjesa e dytë e mandatit, u karakterizua nga dy fatkeqësi natyrore, aktualisht Shqipëria dhe e gjithë bota është e përfshirë nga pandemia. Dhe një nga ato që e kanë ndjerë më tepër efektet negative të kësaj krize shëndetësore është biznesi. Ju jeni në raporte të ngushta me biznesin prej shumë vitesh. Si është ndjerë biznesin në këtë periudhë? Cilat janë problematikat e biznesit? Dhe si synon që të zgjidh në programin qeverisës i Ramës në 4 vitet e ardhshme? Pandemia pa diskutim që shkaktoi probleme tek biznesi. Një nga problemet ishte edhe mbyllja e tregjeve, po kjo ishte në nivel global dhe duke sjell si rezultat rënjen e dhe të ofertës po dhe të kërkesës. Një nga problemet e tjera që shkaktoi pandemia ishte edhe pjesa e fuqisë punëtore, se gjithë e përjetuam atë kohë dhe e shikonim që punojësit prekeshin nga Covidi dhe në momentin që një punonjës në një ndërmarje preke nga Covidi, ishim të detyruar që ndërpritej gjithë puna në atë linjë ose në atë ndërmarje, gjithë cila realisht shkaktoi probleme. Problemet cilat me fillimin e vaksinimit pa tjetër që kanë rënë, gjithë cilën e tregojnë dhe numrat e infektimeve që janë në rënje, por edhe numri i lartë i vaksinimit që ne sot duhet jemi edhe krenarë se jemi një nga vendet që kemi arritur numrin më të lartë të vaksinimeve në rajon pa diskutim, po edhe në Europë. Çfarë pritet nga ne këto 4 vite? Pa diskutim që përsa i përket fuqisë punëtore, përveç vaksinimit i cili do të sjellë një
ne pretendojmë një zhdukje totale të problematikës pandemisë, por do thoja një rënje drastike të infektimeve, edhe një element tjetër që është një nga pikat tona në këto 4 vite, është vijimi i formimit profesional. Ne në këto 4 vite kemi vazhduar me formimin profesional, po themi në qëfëse du bënim një krasim elementar, tani një projekt madhor joni është edhe formimi profesional me specialistë të kualifikuar. Gjë e cila pa tjetër që dhe bizneseve do t'i japi, përveç se një, po themi një hovë, do t'i japi dhe një standardizim të produkteve për t'u bërë të krasushëm me nivelin e rajonit dhe më gjërë. Autor fundit ka një debat të zhvilluar për sa i përket taksës progresive, që është aktualisht në fuqi dhe që u vendos që nga ardhja në pushtet e qeverisë së Rama, ndërkohë që opozita pretendon që nga ardhja e saj në pushtet do të rikthejë taksën e sheshtë. Sipas jush, cilat janë të mirat e taksës progresive në krahasim me taksën e sheshtë? Atëherë unë do të ta nisja pak në retrospektiv këtë pjesë. Për para se qeverisja socialiste të vinte në pushtet, ne kemi qenë objekti një takse të sheshtë 10%. Dhe këtë e them nga eksperienca ime personale. Unë ndodhëm që në fillim të mandatit tonë të parë në vitin 2013, ne si shtet trashguam një borxh publik marramëndës, gjë e cila na detyroi që të hynim në tregjet ndërkombëtare financiare për të marrë borxh për të shlyer këto borxhe të krijuara. Patjetër kanë kosto këto. Kjo është një pikë e cila duhet na heqë çdo lloj dyshimi në lidhje me taksën e sheshtë. Për më tepër, taksa progresive ka një prioritet. Objektivi i saj është që të bëjë një taksim të drejtë dhe të ndershëm. Pra, kush fiton më tepër duhet të paguajë më tepër, dhe kush fiton më pak, natyrisht që edhe kontributin duhet ta ketë më të vogël. Kjo është, si thuash, pika kryesore që i ndan këto dy nivele taksimi. Për më tepër ne kemi edhe një faktor tjetër që opozita flet për një taksë të sheshtë 9%. Në një kohë që ne flasim për një taksë 0% përsa i përket atin fitimit me gjiro deri në 14 milion lek të reja, dhe përsa i përket të vëshës deri në 10 milion lek të reja do tjetë 0%. Pra, po të shikojmë dhe të bëjmë një krahasim midis asaj që ne e kemi operative aktualisht që nga 1 janari vitit 2021, dhe deri në vitin 2029 do të vazhdoj ky nivel taksimi, pa tjetër që nuk ka të krahasuar me taksën e shesht 9%. Jemi në muaj mbyll dhe e gjithë vëmendja dhe opinioni publik dhe strukturave shtetërore është kryesisht e fokusuar tek fushata elektorale. Por nga ana tjetër, duke pasur parasysh se Durrësi është një qytet turistik, jemi ne në prag të sezonit turistik. Bizneset në këtë periudhë në vitet e kaluara nisnin bënim para përgatitje. Kryetaria e bashkisë dje ishte e pranishme në përgjegjësi sekretare dhe tha që po punohet për ta bërë Durrësin të vizitueshëm gjatë kësaj vere. Duke pasur parasysh kushtet e pandemisë, jo vetëm tek ne, por edhe në vendet e rajonit dhe më gjërë, deri më tani biznesi ka zero prenotime. A rrezikon një sezon turistik sërish të dështuar dhe çfarë do të më kuptonte kjo për biznesin? Po e nis nga pjesa e fundit. Çfarë do të nënkuptonte prenotimi zero për këtë sektor? Unë them prenotimi zero aktualisht nuk është tregues. Pse? Sepse në asnjë vend në nivel botëror, në nivel global, nuk mund të flitet sot në këtë periudhë për prenotime. Pra ky nuk është një problem shqiptar. Por pandemia tregoi në vitin 2020 tregoj që pavarësisht asaj situate, ne patëm një menaxhim perfekt dhe sezoni turistik funksionoi shumë mirë. Edhe pse qeveria i dha një mbështetje shumë të madhe atit sektori,
vera e vjetshme tregoi që ai sektor nuk ishte ato, po themi, premisa negative që ishin në fillim përpara sezonit. E njëjta gjë do të ndodhë dhe këtë vit. Pa diskutim që prenotime do të ketë dhe vaksinimi është, siç e përmenda edhe më sipër, vaksinimi është pika më e fortë që do t'i vinë në ndihmë këtij sektori. Ne jemi duke menduar për të vaksinuar një pjesë të mirë të stafeve, mos them tërësisht stafet e hotelerisë, restoranteve, dhe pa diskutim që ky sezon do të jetë një sezon i mirë. Siç edhe kryeministri e ka premtuar dhe e ka thënë që ne do të kemi të bëjmë me një sezon ndryshe ndoshta nga të gjithë vendet e rajonit, ku ne do të jemi të hapur plotësisht, pra të gjithë pjesa e sektorit turistik, që nga hoteleria, baret, restorante, do të jenë të hapura 24 orë në 24. Edhe ky është një element i cili do të bëjë që Durrësin ta kthejë, Durrësin dhe gjithë Shqipërinë ta kthejë më atraktive dhe për turistët e huaj, pavarësisht se vjet patëm pjesë dominuese turistët ose ne shqiptarët bëm njohëm Shqipërinë dhe bëm turizëm në vendin tonë. Një tjetër e rëndësishme dhe shumë e diskutuar gjatë muajve të fundit ka qenë dhe ndërtimi i portit të ri turistik, një investim prej 2 miliard euro që do të realizohet nga një investitor i madh arab. Por pak transparencë ka për projektin. Unë desha të dija një opinion tuaj si kontabilist, si ekonomist. Çfarë ndikimi do të japë ky investim në momentin kur do të realizohet për qytetin, për ekonominë e qytetit, familje dursake? Ne si ekonomist, kur na bëhet një pyetje e tillë dhe kur flasim për një investim, ky është një investim strategjik, duke marrë në konsiderat vlerën e investimit, ne nuk mendojmë fare që a do të ketë efekte dhe çfarë efekte do të ketë ky lloj investimi. Pa diskutim që ky për vetë natyrën dhe për vetë vlerën do të jetë një investim i cili të paktën në qytetin e Durrësit do ta shndërroj si qytet, jo për sa i përket pamjes, pa diskutim dhe ky është një element, por për sa i përket ekonomisë vendore. E dim shumë mirë që të gjitha investimet në këtë lloj sektori, pra po të shikoni në të gjithë Europën, të gjitha ato shtete të cilat kanë porte të këtij niveli, edhe pse pretendohet që ky të jetë një port i niveleve më të larta, të gjitha ato bashki ose komuna në cilën ndodhen këto vende janë vendet me nivelin më të lartë jetesës dhe janë objekt i vizitimeve nga të gjithë turistët nga mbar bota. Dhe pa diskutim që ky investim do të sjellë jo vetëm turist nga gjithë bota, por do të sjellë turist niveleve të larta dhe që kanë një ekonomi të shëndosh familjare ata turistë që do të vinë këtu, dhe pa tjetër që ata nuk kanë se ku t'i shpenzojnë të ardhurat e tyre, përveç se në qytetin e Durrësit. Pra nuk po flasim vetëm për disa jahte që do të parkohen, që edhe këto pa diskutim që do të sjellin të ardhurat për qytetin e Durrësit, por po flasim edhe për një nivel tjetër turisti që do të vi, i cili do të dalë, do të vizitoj amfiteatrin, do të vizitoj të gjithë baret, lokalet, dyqane suvenirësh, pra çdo lloj ambienti i cili ndodhet brenda qytetit. Dhe pa diskutim, kjo do të sjellë një zhvillim për qytetin, do të japi pa diskutim një emër të ri qytetit dhe edhe bashkia në nivel vendor do të siguroj disa të ardhura, unë besoj shumë të larta, duke vënë në raport me investimet që ka sot mundësi të bëjë bashkia dhe të ardhurat që krijon, pa diskutim që ky investim i këtij niveli do të sjellë të ardhura shumë të larta, që në fund fare të gjithë të ardhurat që krijon pushteti vendor i hedh në përdorim të gjithë qytetarëve të Durrësit. Pra në mënyrë të drejtë për drejtë,
ose indirekte, të gjithë ne do të jemi përfitues të këtij investimi. Faleminderit juve.